Përshëndetje shikues të magazinës informative 55 minuta. Gjatë minutave në vijim do t'ju sjellim informacione dhe reagime rreth dështimit të Interpolit për të zgjeruar edhe me një antar të ri Kosovën. Krahas informacioneve për epilogun negativ të procesit të antarësimit për këtë vit, për çdo gjë rreth Interpolit, por edhe për çështjet e tjera që ndërlidhen me politikat globale dhe ato lidhur me Ballkanin e Kosovën, ekskluzivisht për 55 minuta do të flas analisti amerikan Jensen. Boshti i bllokut tematik do të jetë skema pensionale në vend. Në studio do të bisedojmë me ministrin e Punës dhe Mirëqenies Sociale, Skënder Reqica, por do të kemi edhe opinionet e pensionistëve. Nuk do të mungojnë as informacionet e tjera nga ekonomia, kultura, sporti dhe sigurisht lajme ndërkombëtare. Na ndiqni në minutat në vazhdim. Presidenti Hashim Thaçi ka deklaruar se me dështimin e Kosovës për antarësim në Interpol nuk fitoi as Kosova e as Serbia për krimi. Ndërkohë, ministri i jashtëm i Kosovës, Bexhet Pacolli, tha se përkundër punës që është bërë për të antarësuar në Interpol, i vetmi fitues në këtë çështje është e keqja. Ndërkohë, drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës ka deklaruar se dështimi i antarësimit të Kosovës në Interpol mbetet çështje politike. Ndjekim deklaratat e delegacionit kosovar në Dubai. Mohuar padrejtësisht Kosovës, por në të njëjtën kohë përpos zhvillimeve të ndryshme që duhet të qartësoj edhe një herë gjithë opinionin Kosovë se definitivisht Kosova dhe Serbia në vend që ta pengojnë njëra tjetrën, në vend që të bëhen një pengus për njëra tjetrën në rrugtimin tonë euroatlantik, duhet të arrijë marrëveshjen përkundërtare njëherë për gjithmonë atë të normalizimit që në mund të lëvizet shpejt europiane për të dy vendet. Për ndryshe do të paguar çmim të dy vendet. Sot nuk ka fitues. Nuk ka fituar as Kosova, as Serbia, por mund të them se i vetmi fitues sot është e keqja. Më vjen shumë keq për punën tonë që kemi bërë, që një vit jemi të angazhuar. Institucionet e Kosovës, Ministria e Punës së Jashtme, bashkë me Ministrinë e Punës së Ndryshme, me Policinë e Kosovës, është bërë një punë e mrekullueshme, një punë e madhe, dhe kjo sot nuk është përblyer. Edhe pse, siç e po, Kosova mori më shumë ti vota, por si e po në gjithë është vështirë në këto kushte të sigurohen 2/3 e votave të bashkisë ndërkombëtare. Konsideroj që nuk ka të bëjë asgjë me fushën e policisë, mirë po ka bëj me politikën, ose më mirë të them me geopolitikën, me qenë se në shumicën e delegacionet që kemi pas bisedime, ekipon dhe ekipi teknik që kam udhëheq, shumica e delegacioneve kanë thënë që ende nuk kemi qendrim politik për vendin tim, ende nuk kemi qendrim politik prej ministrit, të jashtëm, ministrit të brendshëm, prej qeverive, që nuk dojtë të ishte. Mos pranimi i Kosovës në Interpol ngjalli reagime të shumta nga përfaqësuesit e institucioneve të Kosovës, nga liderët e partive politike dhe ambasadorët ndërkombëtar në Kosovë. Mos pranimi në këtë organizatë policore konsiderohet humbje e madhe për sigurinë e në anën tjetër fitore për krimin dhe kriminalët. Këta dje me vajzat të policisë së Kosovës nuk do të jenë pjesë e Interpolit. Policia e Kosovës, pavarësisht se vazhdon të jetë institucioni më i besueshëm dhe profesional, nuk arriti të bëhet pjesë e organizatës më të madhe të policisë në botë. Fajet nuk i kanë pjesëtarët e forcave të rendit, por fajin për dështimin e Kosovës në Interpol, krerët e shtetit e kanë drejtuar gishtin ka Serbia. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli në reagimin e tij thotë se Serbia nuk do të arrijë që të ndalë fuqizimin ndërkombëtar të Republikës së Kosovës. Ai gjithashtu tha se opozita kosovare nuk duhet t'i gëzohet këtij lajmi e të kërkoj pushtetin, por të bashkohet me institucionet në sfidat që Kosova ka përpara. Vota e sotme negative ka dëmtuar qartësisht partneritetin ndërkombëtar kundër këtyre të këqijave, por përkundër kësaj, ne nuk do të dekurajohemi në rrugën e qëllimeve tona integruese. Do të punojmë pa u ndalur dhe pa u dorëzuar asnjëherë, ashtu siç kemi bërë gjithmonë edhe me sfidat e të kaluarës. Në këtë kontekst, do të ishte mirë dhe patriotike sigurisht që partitë opozitare, në vend që të bashkëndjejnë me Serbinë gëzimin për mos antarësimin e Kosovës në Interpol, e t'i fërkojnë duart për pushtet, t'i thrasin arsyes dhe të gjejnë forcën e duhur
për t'ju bashkuar institucioneve të vendit në përballje të përbashkët me sfidat që kemi përpara si shtet e shoqëri. Qeveria e Kosovës përmes një komunikate për media ka shprehur zhgënjimin e saj që Kosovës i është pamundsuar të jetë pjesë e familjes botërore të policisë që lufton krimin transnacional. Fushata egër e Republikës së Serbisë dëshmoi edhe një herë karakterin e saj kundër Kosovës dhe kundër idesë për normalizim të raporteve me Republikën e Kosovës, aq më parë kur ky antarësim ishte teknik dhe jo politik. Votimi kundër pranimit të Kosovës në këtë organizatë ndërkombëtare i bën shërbim vetëm krimit dhe kriminalëve dhe askush nuk do të duhet t'i gëzojë këtij fakti. Reagimi i njëjtë ka ardhur edhe nga zëvendës kryeministri Fatmir Limaj. Ai tha se mospranimi i Kosovës në Interpol është lajm i keq për ata që duan më shumë siguri, paqe e stabilitet dhe për të gjithë ata që kanë nevojë për partneritet në luftimin e krimit dhe rrjeteve terroriste. Shpallja si fitore e Serbisë për mos antarësimin e Kosovës në Interpol shpërfaq edhe një herë qartë se udhëheqja shtetërore serbe as nuk ka qenë dhe as nuk është për paqe, stabilitet, normalizim e bashkëpunim në rajon. Fajin për dështimin e Kosovës në këtë organizat, ambasada amerikane ka hedhur në drejtim të Serbisë, duke thënë se fushata e Serbisë kundër Kosovës ju ka bërë presion disa vendeve për të votuar kundër. Policia e Kosovës është institucion i integruar plotësisht dhe jaft, që ka dëshmuar qartazi se ka ndihmuar në shpërbërjen e rrjeteve ndërkombëtare terroriste, të krimeve kibernetike, narkotikeve, armëve dhe trafikimit me qenie njerëzore. Mbështetja për antarësimin e Kosovës në Interpol kur nuk ka qenë për pranimin e pavarësisë së Kosovës, por për forcimin e bashkëpunimit ndërkombëtar në fushën e zbatimit të ligjit dhe për të mbyllur një bëshllëk kritik të sigurisë në Ballkan. Me këtë rezultat, të gjithë humbasim. Një reagim të ngjashëm ka ardhur edhe nga ambasada e Britanisë së Madhe në Prishtinë. Sipas tyre, antarësimi i Kosovës në këtë organizat do të mundsonte një bashkëpunim më të mirë ndërmjet organeve të zbatimit të ligjit. Në reagim tutje vlerësohet se pranimi i Kosovës në Interpol do të mundsonte një shkëmbim më të mirë të informacioneve ndërmjet agjencive të zbatimit të ligjit, veçanërisht në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe do të përmirësonte sigurinë evropiane dhe globale. Në një vijim liderët e shtetit dhe ambasadat e huaja në Kosovë është edhe partia më e madhe opozitare LDK. Është një lajm defetisht, por se ne nuk duhet ta humbim besimin edhe optimizmin tonë. Me rëndësi është që ne do të pranohemi në Interpol, në qoftë se jo sot do të pranohemi nesër. Është kjo një humbje për Kosovën, por unë mendoj se është humbje më e madhe për bashkësinë ndërkombëtare, sepse ne kemi bërë një ofertë që Kosova të jetë aleat i policisë ndërkombëtare i shumë vendeve, mirë po kësaj radhe nuk është votuar me shumicë që Kosova të pranohet, prandaj në këtë rast do të fitojë terrorizmi, ekstremizmi, krimi ndërkombëtar karshi kontributit që Kosova do të jepte kundër krimit terrorizmit. Lideri i VB-s Albin Kurti ka fajsuar presidentin e vendit dhe ministrin e punëve të jashtme për dështimin e së martës. Pas dështimit për antarësim në UNESCO, Kosova dështoi për të antarësuar edhe në Interpol. Me këta njerëz të njëjtë që na përfaqësojnë dhe prinë me shtetin, nuk mund të kemi rezultate të tjera. Në këtë dështim kishte gjithçka përveç rastësisë. Në anën tjetër në Serbi është festuar mospranimi i Kosovës në Interpol. Reagimi prej më të ndryshmeve ka pasur që nga presidenti serb, ministri i jashtëm dhe ai i brendshëm. Për zhvillimet e fundit në Interpol, sonte kemi mësafirin special Donald Jensen, gazetarin, analistin dhe ish diplomatin amerikan shumëvjeçar. Krahas zhvillimeve të sotme, Jensen do të flasë edhe për luftën speciale mediale të Rusisë në proceset globale dhe NATO të Ballkanit. Hulumtuesi i CEPAS dhe i qendrës transatlantike të Institutit John Hopkins, zot Jensen është intervistuar përmes Skype nga kolegja jon Evliana Berani. Fillimisht, Evliana e pyeti se si e priti votimin e sotëm në Interpol. Ta ndëgjojmë intervistën. Nuk është befatësuese duke pas parasysh se çfarë interesesh janë e pyetje. Edhe për rezultatin të cilat institucionet e Kosovës kanë pasë dhe ka pas shumë refuzim ndaj asaj, për shembull, ndaj antarësimit të Kosovës. Pushing at all very hard, or if at all, for Kosovo's inclusion. I think you should keep in mind
and softening the point to the fact that there's a great deal of unhappiness, as you've seen the last few days, on the possibility that a Russian would lead Interpol. Demonstrit për shembull që Rusia nuk dojnë për shembull të kundërvyhen Rusisë dhe interesave të saj. Donald, I don't know, are you aware there are few countries that had recognized Kosovo as independent state, but they voted against membership as well. You as an analyst, how do you read that? I think you have to realize that a lot of countries are playing great power politics. Kanë vende kanë politikën e jashtme të saj dhe kanë problemet të cilat janë të brendshme të tyre. Dhe për shembull India, e cila ka refuzon shumë. Dhe është vlerësi më i madh i armëve prej Rusisë. The breakaway of particular ethnic groups in India, like Kashmir. So there are so in some ways, a country like India votes not on the basis of the merits, which are good in this case, but India is voting on the basis of its own foreign policy priorities, which unfortunately in this case have little to do with advancing Kosovo's integration into Western institutions. Honestly, Interpol as a global and the biggest police organization, there is a perception among the citizens in Kosovo that it's failure of Interpol and not of the others, because it's in interest of the global security and in particular of the Balkan security to have Kosovo there. Of course. The problem is that the things that Interpol does, if it did it honestly and above board, would affect the interests of other countries where corruption is often very widespread. And we've seen the controversy over the red notices in the Interpol. So if I might speak for you in Pristina, or ask you give you my impression, it's important for Kosovo, and I suppose its foreign policy goals, to be integrated into all Western institutions, from the EU to Interpol. And while the voting is disappointing today, I would not exaggerate the role of Interpol, because in many ways it's been very weakened in recent years itself. So that membership for Kosovo then is a symbolic achievement, but not necessarily something that will affect in a large way some of the issues of the Balkans, like crime, as you said. It's interesting point of view that you mentioned right now, because basically the local politicians, Kosovo government, think that one among the priorities is exactly to become a member of international organizations. And finally, on top of everything else, to get a seat in UN. Yes, and this vote today does not necessarily slow that process. I would add, of course, the eventual accession into the European Union of Kosovo. But again, this is disappointing, but it's not tragic. And you just have to move on, as the Americans say, and keep working for your objectives. And eventually you're going to have what you want. Yeah, definitely. It's a process that might last. Mr. Jensen, you are co-author of the research, Putin's Promethean Gamble Findings and Recommendations. May you please elaborate for the sake of our public? What do you mean by Promethean Gamble of Putin? And I think I'll explain the argument and explain it how it's directly relevant to Kosovo. And my argument would be that
që Rusia strategjikisht është shumë më e dobët se Perëndimi, pa marrë parasysh sa propagandë bën. Mirë po, Putini në shumë mënyrë interesante dhe kryen opozitë ndaj Perëndimit duke përdorur propagandën, miton dhe lidhjet historike me Serbinë, për shembull, dhe kulturore. Dhe ajo që është e përmendur, ju edhe keni përmendur në studimet juaj që informatat dhe lufta, do thotë ajo propaganda është kryesorja që ka Rusia në dorë. Se përdorin këtë gjë ata? Dhe se përdorin këtë, do thotë, në terren? Po e përdorin. Se bëjnë? Po për shembull e finansojnë një gazetë e cila është shumë aktive në mediat sociale, në rrjetet sociale, në rrjetet elektronike, jo vetëm RT, po edhe Sputniku, por edhe mediat lokale, disa mesazhet të cilat i çon Kremlini për shembull, kanë thënë për shembull se fashistët janë në Ukrainë apo diçka për Donald Trumpin. Dhe këto porosi dalin shumë shpesh në mainstream, në ato mediat që janë shumë e rëndësishme dhe ndërkombëtare mund të them, për shembull nëse Rusia nuk don të pengon Kosovën në diçka dhe don t'i ndihmojë Rusisë në disa raste, edhe ne të gjithë e dimë që ai për shembull se përket Interpolit e mban anën e Serbisë. Ata do të krijojnë disa opinione në lidhje me liderët politik të këtyre vendeve dhe nga një herë dhe funksionon. Ju keni përmendur që edhe BBC-a e ka hangër ka rremin, të themi, dhe si është e mundur që BBC-a të jetë ndikuar nga kjo propagandë nga një shtet. Shikoni, po, Evliana, nuk është e mënyrë të vetëdijshme nëse kthehesh për shembull në Ukrainë në fillim në krizën e cila ka qenë në Ukrainë dhe nuk ka ditë perëndimi shumë për Ukrainën dhe Rusia fillon dhe faktin që akuzat për shembull që atë në Donbas janë të diskriminuar ata dhe që ka fashist dhe antisemit në Ukrainë. Asnjë prej këtyre nuk është çështje vërtet. Mirë po njerëzit nuk e din thjesht dhe nëse je në BBC dhe punon diçka e keni deadline dhe don të kryeni informat shumë shpejt dhe ti fillon të përcjellësh këta narrative, prandaj edhe bjen prej e kësaj dhe i shef të gjitha për shembull disa dhe keni gazetë dhe e merr disa referencë për luftën civile në Ukrainë ose diçka për Kosovën dhe të cilat nuk janë të vërteta, se edhe pse nuk është disa nga narrativet e Rusisë kanë përdorë këto çështje dhe këto evente. A mund të jetë për shembull si ajo Interpoli dhe rezultatet sa të Interpolit janë të ndikuara nga kjo propaganda? Nga Kremlin, po, mund të ndodhë dhe nuk kam përcjellur mediat në lidhje me këto. Mund të ju garantoj që nëse RT dhe Sputnik sot posaçërisht nëse janë online, dhe ato online do të ketë porosit të cilat janë simpatike ndaj Serbisë dhe pikpamjes së Serbisë. Po ashtu edhe në mediat botërore dhe të themi dhe të flasim, të shohim nesër se çka do të jenë titujt dhe ju do të shihni shumë qartë që shumë disa nga media nga Kremlini i marrin nga Kremlini pa e kontrolluar fakt. Po Donald, kjo që ka po thoni është shumë vështirë për neve gazetarë. Ne duhet të raportojmë faktet. Si do të lidhni këto faktet dhe raportimin faktual dhe narrativin të cilin ju tani e keni përmbledhur në studimin e juaj. Po, t'ju japim një shembull, Evliana. Për shembull, e keni deadline dhe sot mbasditë duhet të kryesh një tregti për shembull për luftimet në Ukrainë dhe merr edhe i përdor fjalë si civil war ose ekstrem fashistët ekstrem. Edhe nëse nuk është diçka që ti beson, domosdoshmë. Mirë po duhesh të pash në pikpamjen e tyre. Po keni biseduar edhe për këtë binary për do thotë për binarën, komunikimin binar, keni biseduar për përfaqësimin
barabartë dy, kjo është etike, paraqitja e dy polve. Po, për nga pikpamja e gazetarë, natyrisht. Mirë po problemi është që nuk kanë dy pikpamje çdo pyetje, ose gazetarët mendojnë duke munduar të arrijnë dhe pikpamjen tjetër dhe e marrin një propagandë, e cila është e gatshme nga Kremlini, edhe pse nuk paraqet vërtetën, për shembull, nëse shkruan separatist në Donbas, dhe kjo është pikpamje ruse, pasi që faktualisht nuk ekziston diçka fakt që ekziston në separatizëm, atëherë ke marrë një pikpamje të Kremlinit, edhe se ti je përmbajtur me etikat, edhe kjo është shumë problem, jo vetëm për dëgjuesit, por edhe për gazetarët, nuk e dinë si të bëjnë, për shembull në këtë rast punën e mi. A keni gjetur ndonjë lidhje në mes të atyre narrativeve të cilat i gjeni në mediat juaja, tregimet dhe të themi dhe pasojave të cilat janë botërore, të cilat i ka bërë Kremlini, të themi. Cili është ndikimi? Po, definitivisht ka pas ndikim. Mirë po, shumë vështirë të batet, mund të pashat, të vrejq, mund të marrësh për shembull se sa shpesh frazat deskriptive dhe tregimet e proruse paraqiten. Mirë po, problemi paraqet që njerëzit besojnë apo nuk besojnë. Edhe nëse bisedon për narrativet e Sputnikut, nuk shkojnë atje njerëz, për shembull shkojnë për sport apo për ndonjë ngjarje tjetër. Mirë po dhe ato ekziston një dallim mes asaj se sa është e përhapur dhe ata se sa e dëgjojnë. Dhe kjo është shumë vështirë të matet dhe të dihet tani kur propaganda ruse punon edhe kur nuk punon. Mirë po në studimet tuaja se sa keni shkuar në këto studime? A keni bërë ndonjë studim i cili është i lidhur vetëm me Ballkan apo me Kosovë? Po, deri në pikën që për shembull e kom bazë të shikojmë si bazë për studimet në vende tjera të Evropës dhe e kom marrë për bazë dhe kom marrë një farë si temë e cila e vërteton apo jo atë pikpamje të cilën unë kam shkruar. Kështu kisha me thënë sinqerisht që Ballkani ka duhet nevojë një studim të plot të kësaj çështje, se nëse në Ballkan nuk është vetëm media në pyetje, por është edhe kultura dhe paret dhe lobby dhe gjithçka është në pyetje, atë që dhe unë këtë e kam shkruar në studimin tim që duhet shumë vëmendje. Dhe sikurse në Gjergji, e cila nuk është larg dhe ajo pika kryesorja që kisha më thënë, kjo është diçka që lejon Rusin të luajë disa role në regjion. Për shembull, ka herë mundohet të jetë paqërujtës edhe krijuesi paqes në mes Kosovës dhe në tjetër anë është sikur udhëheci i lopës, theme apo dikush i jep Serbisë paras dhe mendon që të shtyjë Serbinë të largojë nga rruga e vet perëndimore, po kjo është rol hipokrit. Duke krijuar kaos dhe mundohet me kriju kaos dhe që arrin qëllimet e veta dhe njëri nga qëllimet e Rusisë është që ta largoj Kosovën nga perëndimi. Mirë po, Kosova është duke shkuar në drejtimin e duhur. Tani është një luftë e propagandës e cila është që të e ngadalsoj. Mirë po, ne kisha me thënë Kosova është një nga shembujt kryesor të suksesit në rrugtimin e saj të perëndimit dhe në krahasim me shumë vende tjera, pa marrë parasysh të kësaj votës të Interpolit, e cila duhet të krenohet me arritjet që i ka bërë dhe duhet të uroj. Zotri Jensen, është një çështje Kosova, po më mediat në gjuhën shqipe, shumë vështirë mund të kenë ndonjë informat dorës së parë nga Rusia.
Edhe ndoshta kjo është edhe çështja përse nuk mund të ndikohen nga këto çështje që Kremlini i servon në gjuhë tjera, të cilat nuk janë në gjuhën shqipe. Po, por mendoj kjo është e vërtetë. Kjo është e vërtetë, por duhet të jeni të kujdesshëm dhe të dini se sa të sofistikuar janë këto çështje të cilat nuk duhesh të kesh ndonjë linje direkte me Kremlinin. Kjo çka duhesh të bësh është të krijosh kaos, dhe i cili i ndihmon Kremlinit dhe atyne pa marrë parasysh nuk është. Prej 1 deri 10, sa është ndikimi i Rusisë në Ballkan, sipas juve? Shumë pyetje mirë. Po, unë jam shkencëtar politik, do të jap një numër. Dhe diplomat po ashtu. Serbia është në 8 shembull. Kosovo much less. Kosova shumë më pak. You have to go country by country. Duhet të shkosh nga vend në vend. And Macedonia, 4 or 5. 4 ose 5. And in several of those places, I would argue that the number is going down. Janë këto të gjitha vendet probably would agree. Shumë poshtë dhe kisha the big banana is the big nut to crack is Serbia. Serbia është mas problematike sa i përket announced interest in joining the EU. Shpreh interesimin e we know that there's very counter influences that are opposed to that. Dhe kanë vendet të cilat mundohen që të ndikojnë dhe të manipulojnë këtë duke krijuar kaos. Media should do, because you, besides being a former diplomat, a lecturer, an analyst, you also worked for various international dhe keni punuar për media internacionale. Është shumë e rëndësishme të dëgjojmë mendimin e juaj. Si të mbrohemi ne si gazetarë dhe media të jemi që të mos bëhemi viktima të kësaj propagande. Çfarë do të propaganda? At the risk of being boring, suggest something that many other people have suggested, and which I agree with. Is you have to have a very educated population, and you have to have journalists that are very professional. And that's a big crisis problem. Because a lot of the online media in particular is using artificial intelligence and computer technology to advance disinformation in a way that makes it very hard to catch up with. So I'm working on projects here in Washington that try to answer those questions, and I very much would welcome your suggestions as well. Thank you very much, Donald. I hope to hear you soon. Thank you for being our guest. And good night. Faleminderit, dëgjojmë prapë. Bye bye. Si më dhe për pak qaste tek çështja e Interpolit, qytetarët kanë vlerësime të ndryshme për dështimin që Kosova të antarësohet në Interpol. Ti dëgjojmë. Na të kalunin një dështim tjetër dhe nuk tolerohet kështu të vazhdohet për shkak se jemi të fundit në gjithçka në Evropë për të keq dhe normalisht që do të kërku pak me ngrit zanin ne si popull në mënyrë që mi përmirësu mirëqenjen tonë, me përmirësu zhvillimin tonë dhe realisht me përmirësu jetën tona. Vetë rezultati i mos antarësimit tregon që diçka nuk ka në rregull. Pash një deklarat të kryeshefit policisë që thekën ata kanë humbë se Kosova nuk është Interpol. Kjo është çesharake. Kjo është, si më thonë, Kosova është mbi botën. Jo, na jemi vetëm një pjesë e vogël që po pretendojnë ju bashku botës. Për mendimin tem ka qenë e pritshme, për shkak se mendoj që rezultatet në politikën e jashtme janë shumë të ndërlidhura apo të varura me atë që ka ndodhur në politikën e brendshme, edhe duke pa gjendjen e rëndë edhe papërgjegjësinë totale të qeverisë brenda, atëherë nuk është që kemi prit diçka ndonjë sukses në këtë drejtim sa i përket antarësimit në Interpol. Shumë jam i zgënjym sukses Kosovës në të ardhmen, mburna me policinë e Kosovës, janë punëtor, na japin siguri 24 orë, edhe është në të mirën e Kosovës edhe gjithë rajonit, kështu që kjo Evropë, në përgjithësi, është e pako.
Në Kosovë aktualisht janë rreth 200.000 persona që përfitojnë nga skema pensionale. Në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale menaxhon 22 skema pensionale që aktualisht janë të rregulluara me 8 ligje të ndryshme, të cilat shpesh bien ndesh në mesvete duke krijuar vështirësi në zbatimin e tyre. Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale përmban konsultime publike për koncept dokumentin e reformës pensionale që parashe reformim të sistemit pensional. Në studio me ne është Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale, zoti Skender Reqica. Mirëmbrëma dhe mirësellët në studion e debatit e emisionit Magazina 55 minuta. Fillimisht, deri më 3 dhjetor do të mbahen konsultimet publike për koncept dokumentin. Keni filluar të mbani, ka sugjerime, si po rrjedh? Para se të flasim për reformimin e sistemit pensional, po duhet të ndaj këtë krenarin që në dhanë Dilmosha ta nësante në stadionin Padirvokrin Prishtinë, që realisht në bën krenar dhe unë i falenderoj për emocionet dhe për krenarin që në dhanë, uroj që rezultati të avancojnë për reprezentacionin e Kosovës dhe përfundimisht ndjemi krenar për herë të parë me këta Dilmosha se përket futbollit. Falenderoj pa mas për emocionet dhe për krenarin që në dhanë. Po, është të vërtet. Ju sa përdhet nga stadioni? Në fakt nuk isha në stadion, po isha duke përcjell lojën, por megjithatë deri më tani rezultati është 4-0, po presim që deri në fund. Ne jemi duke pritur minutat e fundit që të kemi edhe pamje, sigurisht mujmë edhe gjatë bisedës, po megjithatë do të vazhdojmë bisedën. Po, do të vazhdojmë. Ne ditë më parë kemi filluar me konsultimet publike, po më thënë kemi lancuar koncept dokumentin i cili ka të bëjë me reformimin e sistemit pensional në Kosovë. Dhe si kemi ardhur deri tek kjo. Për këta 10 muaj kemi punuar intensivisht në analizimin e situatës sa përket sistemit pensional në vend. Dhe grupi punues bashkërisht edhe me ekspertë jashtëm nga organizata të ndryshme edhe vendore por edhe ndërkombëtare, kemi nxjerrë një dokument i cili është në diskutime publike dhe me shumë kujdes është trajtuar sistemi aktual pensional në vend. Që po të shiqohet sistemi pensional që ne kemi aktualisht, shihet qartë që nuk është një sistem i mirëfillt pensional. Një sistem pensional çfarë do duhet ishte. Realisht kemi një ligj bazik mbi skemat pensionale të financuara nga shteti dhe kemi 7 ligje tjera të cilat rregullojnë diku rreth 22 skema të pensioneve dhe beneficioneve, që shpesh herë këto ligjet hasin në ndesh njëra me tjetrën dhe kanë bërë shumë vështirësi që ne si ministri edhe të zbatojmë në praktikë dhe shpesh herë i mirani situata nga më të ndryshmet ku në një mënyrë apo tjetrën edhe qytetarët i ndihen sikur të diskriminuar, sikur pi bëhet e pa drejtë. Në esencë, Kosova unë mendoj që akoma nuk ka arrit ta konsolidoj një sistem të sigurimeve sociale. Dhe kjo fush është baza, po më mirë me thonë, korniza e politikave sociale të një vendi që drejtësia sociale konsiderohet si parsore. Dhe në instancë fundit sigurimi social buran nga dokumentet strategjike të qeverisë, ministrisë, dhe është në kuadër të agjendës tonë për integrim evropiane. Dhe bazuar në këtë, po të shiqohet sistemi aktual i cili ka filluar në 2002 me një urdhëres të UNMIK-ut asaj kohe, që është filluar në pensionet bazë, pensionet e moshës, avancuar atutje mandej në 2007 me një udhëzim administrativ me një vendim të qeverisë për ngritjen e pagës ku bëhet diferenca e parë e pensionistëve kontribut pagues, ku mirët vendim për ngritje me një udhëzim administrativ nxjerrën edhe kriteret që duhet të jenë 15 vite përvojë pune për gjithë ata përfitues para viteve 99. Mandej vim në situata tjera kur nxjerrën akte tjera ligjore, të cilat rregullojnë fusha dhe krijojnë skema ad hoc të pensioneve, pensionet për aftësitë kufizuar, pensionet të TMK-s, pensionet e kategorive dala nga lufta, pensionet paraplegjike, tetraplegjike, invalidore, familjare, etj. Dhe erdhëm deri kanë ardhur deri në 22. Që këto krijojnë vështirësi vete. Realisht shpesh herë është shumë e pamundur në praktikë ne të zbajtojmë këto. Këto kanë qenë ato arsyet që ne kemi filluar reformën. Ministër, do të ndalemi vetëm pak nga regjia, më bëjmë dije se tani më ka përfunduar ndeshja. I ndoqën pamjet
Urime Kosovë, faleminderit Gjelmosha Udherë, faleminderit që na bën krenar, urime të gjithë. Realisht një lajm padyshim, një lajm i mirë dhe me plot emocione. Sigurisht. Folëm deri tani për sistemin aktual pensional, për skemat pensionale ad hoc të krijuara gjatë kohës. Si pritni që gjitha këto të inkorporonin projektligjin e ri? Realisht, këto ishin ato problemet të cilat ne kemi identifikuar për të ardhur te nevoja që vendit t'i afrohet një sistem i ri pensional, një sistem i ndërtuar mbi vlera të mirëfillta të sistemeve pensionale të marrë praktika dhe nga vendet ndërkombëtare me standarde ndërkombëtare. Dhe mbi gjitha esenca e kësaj reforme unë mendoj që duhet të konsistojë dhe është duke konsistuar në fillimin e sistemit të sigurimeve social në vend, krijimin apo inicimin e sigurimeve social në vend. Dhe përmes këtij koncept dokumenti që ne kemi lancuar, synojmë të nxjerrim dy ligje, një ligj i cili do të rregullojë çështjet e sistemit pensional dhe të beneficioneve, një sistem unik i pensioneve, dhe ligji i cili do të krijojë sistemin e sigurimeve sociale apo fondin për sigurime sociale. Unë mendoj këto është esenca. Dhe se si do duket sistemi pensional me reformën e re, lëni pika shkurta të shpjegoj. Ne synojmë që sistemi pensional të ardhmen ndërtohet nga 4 shtylla. Do të jetë shtylla 0, e cila do të mbulojë pensionet moshës apo të pleqërisë mbi 65 vjet të para viteve 99, pensionet kontribut paguese para viteve 99, familjare, pensionet invalidore të punës, pensionet kategorive të dalura nga lufta, pensionet lehonave dhe pensionet invalidëve, pensionet me aftësi të kufizuar. Dhe do të jetë shtylla 1 që do të jetë risia e sistemit, ku do të financohen apo do të mbështeten ato grupe të pensioneve, të cilat do të krijohen, do të financohen bazë fondit për sigurime sociale. Dhe fondi do të krijohet nga përqindja e cila do të përcaktohet me ligj, e cila do të ndahet nga të punësuarit dhe nga punëdhënësit. Dhe do të financojë skemat pensionale të kontributeve, që do të kontribuojnë për shtyllën 1, pensioneve familjare, pensioneve të invalidëve të punës, pensionet e lehonave që punojnë, pensionet që do të burojnë nga mbrojtja në punë, nga shuret e vendit punës, e një sisteme pensione shtira të cilat do të prekun çështjet që kanë të bëjnë me kontributin e punëdhënësve gjatë periudhës kur do ndërtohet fondi i sigurimeve sociale. Sa kam arritur të lexoj edhe në koncept dokument, mbetet sfidë për të kuptuar se kur kujt i takon më shumë se një pension. Realisht kjo është një çështje që na ka përcjell ne me sistemin aktual të pensioneve. Ne si quajmë pensionet e dyfishta. Dhe ne jemi ballafaquar shpesh si ministri me këtë dukuri e cila është trashëguar dhe ne jemi përpjekur të adresojmë qartë duke u shpjeguar edhe qytetarëve sepse me sistemin aktual pensioneve dhe me ligjet aktuale të cilat rregullojnë fushën e pensioneve, realisht unë mendoj që ndoshta pa drejt i mohohet ta zëm një pensionist si kontribut pagues përfitoj edhe nga pensioni nga ligji që buron për kategoritë e dalura nga lufta. Ta zëm një pension kontribut pagues, atje nuk mund ta gëzojnë një pension të invalidit ose të familjes dëshmorëve. Dhe disi kjo është, unë konsideroj që se një pa drejt ndaj qytetarëve. Dhe ne me shumë kujdes do ta trajtojmë këtë çështje se përket pensioneve të dyfishta. Natyrisht që synojmë që përmes këtij sistemi pensional, përmes reformës, pensionet e dyfishta të trajtojmë me një kërkesë unike. Dhe natyrisht me kritere të qarta, ku do të vihet edhe tavani apo lartësia maksimale e pensionit, kështu që do të trajtohet me një kërkesë unike. Dhe unë mendoj që do të eliminojmë këto ato padrejtësitë cilat kemi pabarazi sociale mes kategorive të njëjta edhe. Po, pjesë e veçantë i kushtohet edhe pabarazi sociale mes kategorive të njëjta. Realisht po të shoqërohet si problem që ne kemi identifiku ka qenë mos harmonizimi i skemave pensionale, sa përket edhe benefiteve, edhe pensioneve. Dhe kjo do të jetë ajo që ne
që kemi konstatuar si problem me sistemin aktual që është trajtuar me shumë kujdes në koncept dokumentin që trajtohet më vonë edhe me ligjin për pensionet për sistemin pensional, për ligjin unik për sistemin pensional. Po, kritik ndaj ligjit aktual për skemat pensionale, sigurisht janë shprehur pensionistët, por edhe sindikatat e ndryshme, sidomos për stazhin e punës. Realisht, çështja e stazhit punës, unë fillova me përmend se si ka ndodhur domthonë sistemi aktual, si është ndërtuar sistemi aktual i pensioneve në vend, filluar nga 2002, më ne dalëm te 2007 me atë udhëzimin administrativ ku për parë krijohet dallimi mes pensionistëve përfitues, kontribut pagues dhe atyre të moshës, dhe vihet atje 15 vitësh i stazhit punës, që realisht një pjesë bukur të madhe të shoqërisë tonë, ne e dimi se ka qenë periudha 90-99, ku padrejtisht një pjesë dërmuese të qytetarëve tonë atë kohë në mënyrë masive ka ndodhur dëbimi nga puna dhe ju ka pamundsuar që të derdhen kontributet e tyre për pensionin. Dhe natyrisht ne me këtë dokument ne do të trajtojmë çështjen e stazhit të punëtorëve të viteve 90-99 të cilët janë larguar dhe natyrisht që ne do të trajtojmë duke pranuar stazhin e tyre, por duke nxjerrë kriteret qarta. Natyrisht këto mund të lihet hapësirë nëse nuk trajtohet qartë me dispozita qarta ligjore, se si do t'jenë kriteret për përfituesit e pensione, për përfituesit e stazhit të viteve 90-99, se si do t'njihet ai stazh i gjithë atyre qytetarëve që është larguar, ne do të nxjerrim kriteret qarta. Po ajo që është, ne kemi obligim moral ndaj kësaj kategorie, që për atë periudhë, pa dëshirën e tyre, ne dim rrethanat që kanë qenë 90-99, kur masovikisht të gjithë shqiptarët u dëbuan nga vendet e tyre të punës. Dhe çka është hala ma problematik është se me ligjin aktual të sistemit pensional ju njihet stazhi punëtorëve të arsimit dhe punëtorëve shëndetësor, madje thuhet atje edhe të tjerë dhe nuk është përcaktuar asnjëherë se kush janë ata të tjerë. Dhe për herë të parë ne do të trajtojmë të gjithë duke nxjerrë kriteret qarta për njojën e periudhës së stazhit 90-99. Unë mendoj që ky është një lajm i mirë, sepse në instancë fundet si institucionet republikës ne kemi obligim që këta qytetarë të trajtojmë sepse kanë treguar dinjitet për vendin. Dhe padesht mohohet kontributi askujt, përderisa ata janë larguar një pjesë, ndoshta edhe ka vazhduar në ato rrethana të punojë dhe sot ata gëzojnë mundësinë e 15 viteshit stazh të punës, ndërsa ajo pjesa tjetër e cilët nuk kanë planuar në ato rrethana të punojnë, ju është mohuar ajo drejt. Para se të vazhdojmë bisedën, ne kemi marrur edhe një deklaratë kryetarit të lidhjes së pensionistëve të Kosovës, Shaban Kajtazi, i cili thotë se ligji për skemat pensionale me 30 dispozita nuk ka performancë të mirëfillt juridike dhe nuk ofron zgjidhje financiare. Ai thotë se ky ligj po e diskriminon pensionistët. Bëni kategorizim prej 4 kategorive, duhet të ketë më shumë kategori, është lënë është kategoria e gradës shkencore. Kategoria e parë përfshin një pension për 158 euro, e dyta 172 euro, e treta 186 euro dhe kategoria me lartë 230 euro. Këtu kanë hyrë edhe grupi i profesorëve, njerëzve, shkencëtar, grada shkencore, edhe atyre ju ka bo shumë e padrejt. Një koncept dokument. Atë koncept dokument e kemi këtu, pa i koncept ka ngel, nuk për zhvillohet, kjo duhet shpejt të kryhet, edhe të nxjerrët ligji i mirëfillt. Mirë po, nuk e di arsyet, po shkon shumë ngadalë dhe pensionistët janë në një pozitë tronë materiale. Për shembull, stazhi nuk është pranuar për të gjithë. Cenzusi është 15 vjet. Kanë met njerëzit pa realizu pensionin për 5 ditë, për 10 ditë, për 1 muaj. Ne kemi kërkuar ose të pranohet stazhi prej viteve 90 deri vitin 1999 për të gjithë punëtorët që debuar me dhunë nga regjimi pushtues serb. Edhe zgjedhet ai problem. Ose të zbritet cenzusi prej 15 vjetëve në 10 vjet. Kjo mundësohet njerëzve ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre, nga se e pa drejtë është mos me dhënë pensioni i tyre. Kemi dhënë vërejtjet tona në këtë ligj se nuk pranohet kontributi njerëzve. Këtu është shkel e drejta e nxehtarëve dhe kategorive tjera. Një nxehtar, një avdhijuk, ja përmene jam në kërkoj falje, a i ka qitë tona dzehe, nuk ka pas fakultet, as shkollë mesme, por tornat e ti
paga ati ka qenë me lartë se ndoshta i kryetarit kryesisë të Kosovës, sa Egmenis e ka fituar. Ndërsa tash nuk i pranohet as kualifikimi i lartë, nuk i pranohet kontributi, ka ngel me 158 euro. Kemi dhënë vrejtje në 16, i cili përjashton 2 pensione nga i njëjti burim. Këtu përshkelet e drejta e luftarëve, ai ka dalë me vdek për lirinë e Kosovës, ndërsa tash ose duhet ta merr pensionin ose shtesën e luftës. Vend që shtesa e luftës me ju bashkangjit pensionit më ndryshu ky ligj dhe me abot moshme pensionet që ai që ka marrë pjesë në luftë të ketë pensionin më të lartë se sa unë që s'kam marrë pjesë në luftë. Kemi edhe shumë vrejtje tjera që janë kontradiktore ligjet. Pranohen për shembull diplomat në fushën e drejtësisë. Ministria e Drejtësisë pranon diplomat edhe provimin e judikaturës sepse edhe në regjimin e serb, ndërsa nuk pranohen diplomat e profesorëve, inxhinierëve, të cilët kanë diplomuar pas parit 91. Domethënë, fushën e drejtësisë pranohen në mas 92-shit, ndërsa për pensione, realizimin e pensioneve nuk pranohen këtu. Kështu që janë shumë dispozita që janë kontradiktore, edhe me një mund vogël, me një vullnet mirë të ministrisë dhe qeverisë, këtu ishin zgjedh edhe shumë njerëz kishin ndarë pozitë më të mirë edhe më të lartëpunshme të tyre. Zotë Reqica, ndoqëm edhe deklaratën, foli për kushtet e rënda të pensionistëve, për problemet e shumta të pensionistëve. Unë e kuptoj zotin Kajtazi dhe jemi takuar edhe në këtë periudhë sa jemi kanë duke draftuar këtë koncept dokument më shumë se një herë dhe i kuptoj shqetësimet e tyre dhe i kanë dëgjuar me shumë kujdes, me shumë vëmendje shpeshherë. Dua t'ja rikujtoj zotë Kajtazi që po me shumë përkushtim ne kemi trajtuar çështjen e stazhit dhe thash që për herë të parë kemi një dokument i cili garanton që qytetarëve të Republikës Kosovës, të cilët masovikisht u dëbuan pa drejt nga puna në periudhën 90-99 do ju njihet stazhi. Natyrisht që do nxjerrim kritere të qarta që mos lajm hapësirë për abuzim dhe për keqpërdorim, por do t'ju pranohet. Domthonë me këtë dokument ne kemi marrë në konsiderat sakrificën e tyre dhe do të pranohet stazhi duke nxjerrë kritere të qarta. Natyrisht që problemet e cilat i evidencoj zoti Kajtazi janë problemet e cilat ne i kemi të evidencuara dhe unë disa prej tyre vetëm edhe nxjerra në këtë debat tonë dhe besoj që koncept dokumenti aktual pothuajse adreson të gjitha ato të cilat zoti Kajtazi i përmeni në prononcimin e tij. Mos përfshirja e grupeve të ndryshme në skema pensionale çdo herë më shumë po manifestohet me kërcënime për protesta dhe greva. Realisht një nga problemet e cilat burojnë nga sistemi aktual sistemi pensioneve aktuale është presioni nga grupet të ndryshme të interesit me kërkesa emergjente për skema të reja pensionale dhe unë mendoj që këtu do të kemi një kujdes të veçantë sepse thash sistemin aktual ne kemi trashëguar të ndërtuar mbi skema ad hoc, mbi skema të cilat unë them shpeshherë ndoshta nuk kanë mujtë të përballojnë presioneve të kohës dhe kanë krijuar skema të cilat sot ne po përballemi dhe po të shqetësohet buxheti i cili është planifikuar për skemat pensionale dhe beneficione tjera që janë në kuadër të skemave sociale. Do dalim edhe tek buxheti. Është një shumaramendse. Dhe realisht unë mendoj që ne e thash dhe ma herët edhe në dokumentet strategjike të qeverisë, të ministrisë, por edhe në agjendën për integrim evropiane, është obligim që Kosova duhet ta konsolidoj sistemin e sigurimeve sociale, sepse realisht është baza e politikave sociale të një vendi ku drejtësia sociale vërtet është parsore për qytetarët e vendit. Ato ku ka drejtësi sociale parsore dhe të mirëfillt, ato problemet sociale natyrisht që mund të jenë në një shkallë më të matur. Keni pasur edhe rekomandime nga Banka Botërore, kam nxjerrë disa prej tyre, kufizimi i kostos përfitimeve shtesë që tashmë janë dhënë, parandalimi i përfitimeve të reja dhe zbatimi i ndryshimeve në ligjin e veteranëve të luftës. Realisht të gjitha këtu ne kemi pasur edhe në diskutim gjatë draftimit sepse jemi konsultuar shpeshherë me përfaqësues të Bankës Botërore dhe me misionin që shpeshherë ka qenë për këtë periudhë kohore dhe jemi takuar më shumë se një herë. Sfundi herë jemi takuar gjatë muajit shtator dhe natyrisht në kontinuitet kanë qenë të informuar për gjitha veprimet dhe natyrisht
adresimet, shqetësimet e tyre janë edhe shqetësimet tona, po janë të trajtuar brenda këtij koncept dokumenti. Shqoni, ky është një koncept dokument nga i cili do të burojnë 2 ligje. Dhe çështjet do trajtohen kur fillon hartimi i këtyre 2 projekt ligjeve. Ligjit unik për sistemin e pensioneve, ku do trajtohen në mënyrë të përgjithshme sistemi i pensioneve, dhe ligji ku do trajton ligji për krimin e sigurimit e fondit social, fondit për sigurimet sociale. Dhe unë mendoj që kjo është një bazament i mirë për orientimin drejt reformës të sistemit pensional, se si do të duket në të ardhmen. Tash do të bëhet aktualisht sistemi pensional në Kosovë përbëhet prej 3 shtyllave, shtyllës 1, 2 dhe 3, ndërsa ne kemi nxjerrë shtyllën do të jetë 4, që realisht do të jetë shtylla ne, që është komplet e re, e që do të financohet nga kontributet e të punësuarve dhe punëdhënësve që do të ndahet me 1% të caktuar mbas ligjit. Nuk kemi edhe shumë minuta kohë, megjithatë edhe 2 pyetje të fundit desha ndalem. Realizimi i të drejtës në pensionet nga jashtë. Realisht a keni marrëveshje me realisht është problem që ne e kemi identifikuar, ka pas probleme vështirësi në realizimin e të drejtave të pensioneve nga jashtë. Tashmë ne kemi 2 marrëveshje edhe të ratifikuar në parlamentin tonë, bëhet fjalë për marrëveshjen për sigurimet sociale me Konfederatën e Zvicrës dhe me Mbretërinë e Belgjikës. Ne këto 2 marrëveshje kemi ratifikuar, në kontaktet që kam me këto 2 shtete, janë në procedura të ratifikimit, do të besoj fuqishëm bazë asaj informatave që i kam, edhe Konfederata e Zvicrës dhe Mbretëria e Belgjikës do ta kenë në agjendat e tyre legjislative që të ratifikojnë ato në parlamentet respektive dhe fillojmë nga 2019 në zbatimin e këtyre marrëveshjeve. Natyrisht që si ministri ne jemi duke negociuar edhe me disa shtete tjera ku interesi i qytetarëve tonë, kontributet e tyre të cilat kanë derdhur ndjerës në ato shtete do të vijë në përmes marrëveshjeve. Jemi duke negociuar me marrëveshjen me Holandën, me Austrinë, me Kroacinë dhe me disa shtete tjera, por edhe me vendet fëmijë këtu Malnezi, Maqedoninë për marrëveshjet për sigurimet sociale që në esencë prekin shumë qytetarë tonë. Dhe në fund buxheti, për vitin 2018 parashihet rritje prej 15% që do të arrijë 31.4 milion euro. Ndërsa kërkesat? Realisht, unë thash, buxheti për vitin e ardhshëm për skemat pensionale dhe beneficionet që dalin nga ligjet të cilat mbështesin kategoritë sociale ka lënë mbi 400 milion euro. Është parashihet vitin e ardhshëm deri në 430 milion po. Mbi 430 milion euro është një buxhet që në sens po shoqërohet është një shumë jashtëzakonisht e madhe. Dhe po shoqërohet shumë të cilën ne do ta kemi në dispozicion për masat aktive të rregullt punës për zbutjen e papunësisë. Realisht kjo është që ne duhet të ulemi të mendojmë akoma më gjatë se çfarë vani po dona më ndërtuar. Po dojmë bëjmë një vend që qytetarit do të përfitojnë nga skemat sociale, apo dëshojmë të bëjmë një vend ku ekonomia të tregut do të zhvillohet dhe do të gjenerohen vende të reja ku 3 tonë do të kenë vendin e tyre si mundësi punësimi e jo si mundësi daljes nga vendit për çështjet punësimit. Unë besoj që edhe me reformat të cilat ne, sepse nuk kemi si ministri nuk kemi vetëm në reformat të sistemit pensional, jemi kompletuese duke reformuar agjendën legislative të Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale, natyrisht duke krijuar mundësi të reja që në të ardhmen të fokusohemi çështjes së punësimit, që unë mendoj është sfida kryesore për ne pas problemeve sociale. Besim borç të flasim edhe për shumë çështje tjera që kanë bëj këtu, flasim edhe për stafin, nëse është i mjaftueshëm, për digitalizimin, për gjitha këto, por besoj në një intervistë tjetër kemi të kaluar kohën e paraparë për këtë edicion. Ju falenderojmë që ishit pjesë e magazinës. Faleminderit për mundësinë. Shikues të nderuar, kështu erdhëm edhe në fund të magazinës informative 55 minuta në televizionin publik të Kosovës. Duke ju falendruar për vëmendje në emër të ekipit realizues, ju lëm takim nesër në po të njëjtën kohë. Deri atëherë, mirupafshim.